si e konsideroni marrëdhënien me qeverinë e Kosovës dhe presidentin Osmani? Keni pasur takime të rregullta, por ka pasur disa dallime ndërmjet jush të asaj përsa I përket zhvillimeve, disa zhvillimeve në Kosovë në veçanti atyre në veri. Kur ka marrë, të pari ka marrë në Kosovë në vitin 2001, ishte një vizita shkurtër, por më ka ndihmuar që ta shoh perspektivën se sa zhvilluar Kosova që atëherë, sa ka ndryshuar që atë 23-24 viteve. Sa gjatë keni qëndruar atëherë? Pata qëndruar shumë shkurt, ka qenë një punë, kam punuar se këshilltar, kur është themeluar shërbimi civil në Kosovë, ka qenë punë shumë e shkurtër, por kam parë një zhvillim shumë të madhë gjatë tyre 23 vite. Gjithashtu, duhet të mbajnë mend shpeshherë se sa spektakulare ka qenë Kosova përsa I përket zhvillimet të institucioneve, demokracisë, bazës ekonomike, institucionet janë zhvilluar në mënyrë shumë të shpejtë, jashtëzakonisht të shpejtë. Ky është konteksti për gjithë çka që po ndodh tani, mendoj. Kështu që ne vazhdojmë të punojmë me institucionet e Kosovës, me kryeministrin, presidentin, për ti quar për para gjitha këto prioritete këto në të cilat kemi punuar së bashku gjatë gjithë kësaj kohë me udhëhecit e lartë të Kosovës.